se vonë e dy, garën e dhijes, apo ambasadorit. E pasak 5 pikë shkoj për varën Shemsedinin. Liku dhët. E pasak 5 pikë shkoj për Pjetër Bogdanin. Ja. Shkoj rëzika. Hajde rëzikove. More gëtësimin, po përgjigja është e sak. 5 pikë. Janë kontinente e sak. Champion Quiz mundësohet nga Golden Eagle dhe Relax. Relax on yours. Në Runners Mbathët edhe qenari. Runners për të gjithë. American School of Kosova, duke i edukuar për një të ardhme më të mirë.